I Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, ka adresuar kritika për udhëhecësin e ekzekutivit në rrafshin ekonomik. Veseli ka thënë se qeveria Huti po e le ekonominë në rënje të lirë pasi që si ka marrë masat e nevojshme për të përballur me pandeminë. Sipas tij, ekonomia në Kosovë është në prag të kolapsit, derisa u ka bërë thirrje partive qeverisëse që për hir të interesit të vendit të ulën së bashku me odat ekonomike për ta bërë një ligj të plot e të qëndrueshëm që i trajton seriozisht nevojat dhe rreziqet me të cilat po përballet ekonomia jonë.